Am ndihmon? Po, po. I kësha qitë po mdhejmë ke. Mdhejmë ke gishti. Amon. Pa, pa. Gjyksin. Po mu si dhe barë, se dje i bëjt datë se e me gjinë, ta se më të kukë. Ja, sënë sënë të i ba. Dreke. Peti. Tash. Bicepsh. Ja, dhe nëjë një për gjyks për bojna. Prap. Po këta e bumë, hëmë këna e atë. Okej. Okay. Bomba të kina bo sotë. Po pompa kena bërë sot. Okej. Hajë marëm pra? Bëjnë. Bicep një traseri. Kra? Suga, po okej, këta. Qa tho? Sa është bicepsi? Po bashkë. Okej. Qa është kështu duhet këtë kombinim se... Na s'kena pa isi këto. Se kena këto. Se kena këto. Se kena këto. Se kena këto. Ja shumë. Dhe me kush është e pjake, babi? La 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 Mija bro? Ha? Je mija për zodë? Ja, mrasha. Vje direkt të burse, e ke heq peshën të shik. Ske peshën. Vje me... Po, më në kushon kje. Ma të dy, po. Bishë zi u po në ke. E sa forcë kisha. Për çka dush? Pit. Tash, e marëm leqet. Bukru, o? Pa. Hajtë se unë për i bëjmë i këto teqe. Më mje me teqe, se më. Hajde i bëjmë teqe. Se e në tronë, ato. Në dëmëtohë. Hajde i bëjmë teqe. Me e ti se e kishin. 10-12. Kështë, njo, po. Bra, njo, dë, jepi Çimi, tre, bra, edhe bravo, pa e ka, pes, gjasht, shtat, det, nat, Sa e kishim? Dhejt, dhejt. Dhejt. Oke, bënë edhe, hajt, mirë. Edhe kështu. Hasë, i bëjnë të tjerë. Nëse i bëjnë anë fëmë. Hasë, i bëjnë për. I bëjnë a pas taj.
që më babi në gjep. Pus, është bravo, faleminderit. Qaj, nga folë, në Çimi, po nga shqetsojnë veshë. Qaj, nga rajnë. Shkëmi qik ma, pa të bëjmë të. Shkëj, ose shkëj, që mende?